Në qoftë se je shoku Olsit, E, shiko çik te profili, Olsi. Shiko çik çka. Shiko çik te profili. E, shiko çik te profili tjetër, shikoj pak. Po ku shoh do kë profili jote, po sillu mirë. Jo, jo, shif Po, çik atë ti profilin tjetër. Në ditë mirë se erdhe. Po di unë pa profilin, po sillu mirë po them. Mirë se gjeta o Laçon. Uri mirë për atë biznes. E, veç e për ty, për respektin tem. Mirë. O, Orges, Orges. Ava. Ti thu jam shoku Olsit, po si Normal, duhet t'i respektosh. Po me shoh Olsit. E, sa them unë shoku Olsit, duhet ta respektosh shokun e Olsit. Të Po, lutem po shumë. jo, po mu më kanë thonë jam shoku Filonit, jenë fote kanë shoh me non. Shiko çik te Ols Nazari, tek ajo profili olla. Ja ta shikoj mirë. Po çuna, hajde ta lidhim Olsin një herë, se veti treti, unë veti treti, Olsi, hajde ta lidhim. Si thu olla? Oho, peshinci, jo nas më jep ka prova. Jo, shok, jo. E? Oh, Jo, shok, jo. E kemi tonin, e? Jo, shok, çfarë thu ti, çfarë gacmime, s'të bëjmë gacmime në këto, si jena aktor në këto, valla. Aktor. Si jena aktrim këtu, vllai. Nuk jena në aktrim këtu, ne jena vetvetja, kur bëjmë shaka, bëjmë Po shaka. atë thash dhe unë për shaka. Si peshinci u bë i fort peshinci, edhe. Na moj Morën vesh e peshinci, hik, ka ru, ka gjytë rusha, si këthen bithën. Morën vesh e hikëm ne, vllai, u bë i fort peshinci me ca. 30 euro, ka gjytë 30 euro. Po e vin djali. Na thu na i gjë, breza. Qa të unë i jam po rri kështu po të gjoj. Qa do bësh? A, po ju thot natën e mirë, çuna se Natën, e, o, dimi, dil herë me ftyrën tim, se ti del me ftyrën, burr. Po më gjerë shtremt kjo më Laçon. Më nxjerr stres. Më rëp shtëpie. E, o la Daj, qap, më për shaka ta bera vllai, pyete ja dhe ja nisa këtij. O, shoku, po Be, qa, kisim o gjerë shoku, ti kamën, të mos shi, o o ti gjerë 5 shtrem. herë mëse jam shoku Po ja, më se për shaka e bera pyete këtë. Se Po unë po ti ju me shikoj. ftyrë, ti pse s'delo? Jam të pi cigare. E, unë ju shikoj ditë për ditë jo vlla, qa. O Laçon, Ha, ha, ku je? të japi me një vllai. Ha, je, Se ti e di, unë s'ri pa e thonë një fjalë. ha, thuje. Inshallah herë ta them me shpirt, pasha Allahun të s'marrë mirë, o vlla, u të dimin bravo, së garazh dhe ti që ka bi. Me më gju shokun ta vlla. 10 ditë o shok, që të kenë me shit njerëzit. Makina, motorra, toka, shpia, lop, bele, që të kenë vlla 10 ditë me bo falas. Okej, unë kam dem tani, hala pa hap, pa pra, po, alo, akoma pa hap garazhin, kam ba 6 makina, kam marrë 25.000 lek. A, në ta, kam marrë 6 makina, 25.000 lek. Sa? 25.000 lek. O la qan, bëj një pyetje, po ti e ke si Flori atë dyqanin aty apo Normal. bën rental? Po, e pak a shumë që ashtu, është një lavazh aty, lokale. Gjë e mirë ajo vlla. Bravo. Pastaj timi thot 10 ditë ke për ta bën pa lek o tim, po kur din shokë e mi e njerëzit, unë kam të lani kuti aty dhe që mos më i prek njerëzit në cete, kam të thonë, Ja, ma 10 ditë, o vlla, 10 ditë respekt, o vlla. E ditë, po Laçoni nga shtjeri, se Po, a ma mirë e bëj 5 makina një e fus për bamirësi, sa e bëj 10 ditë pa lekë e mu mësu mileti ja boni filanit pa lekë e mu jo. Po kanë... O la qan, unë e di ç'a desha me t'hap, desha t'hap janë ato që lajnë ata makinat në përshpira. Jo në përshpira, po kanë dalë to garazhde që e marrin makinën edhe ta lajnë, për shembull e marrin Do 30 nxef telefonin, vlla, si po Jo, se këto kushtojnë o vlla, e kupton, ose një makinë kështu, se unë mund të hap kompani, se kam pas firmë në Holland, Rotterdam, freelancer. Edhe mund ta bëj, e kupton, po Ka lavazhet e gjigant që i heqin gomat makinës, i lajnë tamburin, po është, ashtu këto janë të mira. Detailing thua ti, ato kanë leko. Po, ato janë të mira. Ato Ta pyes, leje ta pyes me ta pyes me leje ti lëmë me bëmësi. Sa le? Sa ka shku mbi 10.000 aty e laç? Jo. Sa? E I kam pa llogarit, po i 4-5 milion lek. Janë ma shumë 5 milion lek. Erdha për 5 minuta, për 5 minuta, se ta... Që se e tim? Erdha për 5 minuta. Aha, thash se thaja shit lek, thash se thaja shit lek për 5 minuta. Djema po dalë unë ju përshëndes, o aver. Po Ervini, natën të zotë. Respekt e natën, natën o peqins. Natën të gjë. Natën Ervin. Këto, këto, këto lavazhet që thashën janë, janë të shku shumë njerëzit që kanë në të marrë makinat mira, RS7, RS6, RS5, janë të marrë AMG, qonat e kështu gjona që di. Edhe kanë ra makinat shumë, kanë ra më krahasim si kanë qenë. O Peqinco, hyn live o vllai, o e geso, i këtyre të zotë. Hyn live o Peqinco. I gesho, vllai. Ka dal hasëm se këtu ka burra, na knojnë pushkët o në për kulla. E që në ka qenë shumë. O Bignolo, hola hermano, hola. Edhe kështu kështu aty. Edhe kështu aty. Për të gocë. Koçari, Koçari jam, am Koçari, ku je? O Koçari, po qa bone Koçari? Në nxjerr në në 3-4 kilë që tani e vllai vita marr vllai. E, jam të ikë, unë nesër, unë nesër kam 500 punë. Ky tip i hapi live, ky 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 tip do famë me zor ky vllai. Jo, jo re qa fame, po përtoj o vlla tërë ditën Ky vetëm. tipi qa e Po, tipi. ku kam pa këtë unë, Orges? Ky është i keq, u fut një 50 pompë breza. Unë tani, A, ta shohim sa i ai E, kurri ti, ti Orges, kurri? Düsseldorf rri për momenti, po do iki tani, kam gjetë punë tjetër Monaco. Orkestrati, e di unë. Në Gjermani, do të thonë. Forca unë Ha, në Gjermani. Ku kam pa këtë unë? A ke vjedh një herë ti? Këtë ke pa veç me mua, është. Vlla. Ky është ky është gjujtësi im, është. Tani me i thonë këtij dile gjujnë në A, Gjermani, për po të ta zgjujti pyesë, a, a ke vjedh një herë në Gjermani? Jo, Po vlla. zgjidh ky vlla, ky Në Itali është kam ky bërë është punë me, vetëm. me punë halal, vlla. Nga je ti, vlla? Në Fieri. Veç në Itali kam bërë burg, 2021. Ky që po Ky të është nga pompa Fieri, me, vlla, me ky është ditë profesorin. nga Shqipëria, është. Mos kemi me profesorin me të Bravo, e, me babalin atëherë. Mos botë dënime ky? Po, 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 një me një kohë, po pastaj ndërpreva. Ah, nuk nuk ka vëgjë? Po jam e ka kapë. Ti në Gjermani bona një vit burg. Sa ka qenë vashia. Po vlla, ka naj transport tu që e kam e kam pas dhe me firëm unë, ti tregoj tëra dosjet Me aty. firën. Kam qenë me firëm në Hollandë, unë, vlla. Po normal që të gabisën breza, se të thash të vi unë, të gabis unë, të marrim bashkë, t'i ndajmë për gjysë. Po ti s'beson. Rri tani. Po kështu, a je, a je, a je në Do ishe gangster? gabi, po do ishe marrë në lek. Gangster me çfarë mënyrë vlla? Nuk e Po po peti se më kështu, a ba mrapsht. O vllai, ngjo këtu. Bëjmë Këtë bravo. deshe me çu. S'ba, a? Ky, o brother, ky rri nga Greqia, është linda rri nga Greqia. Po rrim Greqi? Po, linda rri nga Greqia. Ja, është. jam lindur në Fier, shikoj, jam lindur në Fier, kam ikur 4 vjeç, kam qenë pa letra, tani jam bërë me pasaportë greke. Bëra edhe atë ushtrinë greke, se e, jam i detyruar. O Albi. Ke grek domethënë. Jam Jo, gaq. jo, s'është grek, është shqiptar, vllai. Pasaport grek. Grek. Po lëre ti, s'ka rëndësi ajo, maman e kam. Po vllai, Po bosh. a ke kontratë pune ti vllai? Po, Ke letra? Tani po, re. Do vish tu të marrim një dy shtëpia në vërtet? E, po për zotin, mo- mos më pre bes, pa. S'prem bes, a U ke në dash, vetë në u vetë? dash kjo fjalë, po ore vlla. Ti që e ke njësh. Po, mos më pre bes, pa. Mbes, një më Po të pse themi mua fili ule se ule zerin ore. E, gjë mua. O, o vlla, me gjë mua. Ti ke pasur firëm. Po me atë firëm me në që ke pasur ti Po, ta duhet ajo E, ne. vjen E lek du mua fort ti, më kastratë të me shikoj, me të shikoj mua, çik me lek mua, në vlla, pastaj bëjmë çfarë duhet. E ço pa dur po i them mos. Kozaku, kozaku, Mos shkojnë thonë gjithë njerëz, këto, se lejon kozaku, nuk ka. kozaku, kozaku. A ta shohim mirë Kozakun, ol. A do na E, thënë Kozakun. lare koza, mos e vi këtu kozaku. Jo, jo, nuk i fusim pesë, po të dalë shti, gjasë. Është na thët Kozaku? Po, o vlla, Po ai ka qore kishe Edhe mbyllur. Kozaku është me njerëz, o shok, ku të thët Kozaku. Po dale, dale çik ti o vlla. Po ai tani kur doj, ai janë do futemi ne. Ai ka qore ishte me të mbyllur. Ka drejtë vlla. A, a Kozak, ç'a bën? Po, erdh, erdh, një sekond, një sekond, prit. Val, sa man këtu. Je gjish, je gjish. Jo re, jo. O vlla, mos ma luni orkestrin, ti e peqin, rri mirë ti shok, se kam timin nuk e. Tjere poshtë. Po i çik version peqin. O vlla, për zotin me dal ti tek e tek me mua s'del dot, se unë jam tip psikopat. Unë, Kam serioz, jo, jo. Peshinci, peshinci. Me këtë fytyrë që që unë ta le shpirtin dorë. Kusha, me këtë fytyrë që ke ti me vllajin, po ta E po them, unë kam fytyrë budalla, jo shok. i pasi Budallaj se mendon dy herë, ti ke lekë, mendon, unë s'kam lekë, o vlla, se mendoj dy Po, të. Qa lek, qa ky, vlla, ky është cop cop për vetë tani, gupë. Fal pasaj dhe ti budalla që ke se unë, ai ti gjithë që. Jo vlla. Ti që peqin, gjë që ka do bëjmë bashkë me prit prit. Olsëm, gjë po. Me të bonë këtë person për kokë nonë, po. Jo, kurse të bërë person, kjo tha drejtë, tha unë s'kam lek, tha unë të le shpirtin dorë. Mando. Po vlla, po të shkujnë qi. Mando, tani ka Gjermania ke po të desh për në i gjujtë në i gjomë, thuj vlla, se lirë. Lek, lefta si themi ne, lefta. Nuk gju pa lek ky vlla, ky do do tre pica, U, do dhe në i monopad, maro punë. Me bënë pizza barku t'ja fus tu, vlla. E, pa akoma s'ka dalë mjekra? Jo, po se leon vetë. Vlla, o, tregoj çik qa ushtrie ke bo, tregoj çik. Ushtri. Ushtri, ushtri grek. Po, po peshin ti s'ke bo ushtrie, Aman, ka po kalu shkap ushtri. lotëm, se s'kam nerva. Po është i përgatit djali, është, çka kujton ti? Olsëm man, vlla, më me mua. Po se më heq trunin ti mua, ti shok, çohu hiqe bluzën një herë, çohu një Kam herë, çohu. Kam- kam rënë se fillu, filluan budalliqe tu edhe. Olsëm man, ti flet kot kot, aman. Por është bish, është, Kam çfarë flas nervo të zim, më me grushë, ku kam mota ka të zim grushë. Kush tha ty me grushta, me grushta më fiton ti më në vlla, kush e shkeli pari, vë shok. Te grushta thua ti. Ti dash ka çeka të mjekën një pasë i qikta. Ej, për zotin unë na 100 metra të godas ty. E të kam Mirë, shumë. mirë, për, për sa e çmon to, për sa e çmon to, për sa e çmon to Maru armë. ushtrinë, po pa të bën ushtrinë, më ke shi gjuki. Jo, po. Shive që jo. Shikoj, jo vlla. A është si, është sta serioz. Jo, he. Pse ke dalë mbrapa? Ti të He, dalë mo. mbrapa. E, po pa të bën ushtrinë, o peshin, po pa të Edhe bën në ushtrinë, ushtri, më ke shi gjë gjuki. Oh, Edhe në ushtri Po, pas ka Peqin, pas fiksim. po t'ja po- Me po- let po t'ja mbrapa, po- mbrapa, me ongër pluma i pari, pastaj kë. Shiko, o peqis, me dënu ty armën kallashin. Ta, ta çmontosh, e ta montosh, për sa sekonde bën ti, se ne kemi bërë. Prit për sa më sekondë dashëm. Më blloku live-in ty e peshin. Ja, se më na bllokon live-in e ti e ka mirë ajo. Peqinci po i bë presion tani këtit. Bëj që ka të klak klak. Bëj. Po qa janë ato ikse të ngeci arma o shejtan, po ik, se na u të blloku arma. Ne ta kemi. Ikë doli. Ta unë. Iko peqinci, o peqinci. Ha, të nxjerrë erë fytyrën. Okej, shife herës të ti më studioj edhe jep an analizën si analist. Të follow, tani është. O gjithë ky çunët tim për zotin. Ka firmë të vetëm vllai. Ka firma kjo. Ky vllai, ky punon kështu. Firmë qoftë është më duket. O vllai, këtë ja ka gjetë i shoku im i punë këtij o vllai. Transportues bolesh është ky. Ky s'ma mrinja mua, vlla. O vlla, ky ka firmë të vetën o zemra. Ky mund të jetë në i gjysmë me pagesë. Dale çike, dili dhe ju tjerë me kamera, qa. Është. Do bëj presion. O vllai, ky djali, un o vlla, ata jap un kët kët mend, o jemi 6 veta, pa ty 5 që do japim mendim për ty. Unë i pari, po fillojmë nga fundi, po jap mendimin tim. Qa nxorre më loko? bur? Prit, prit nxjerrim e hydhe jero loko. Nxjerrë pak regjia, nxjerr lokon. Loko, i thotë. Po ç'a na nxorre? Logo punon për i firmë transport bolesh. Sa ta bejnë, se i kanë bejnë, se bëjnë punë me plek. Po ç'a është kjo tabela kështu më? Po se ti e burë, jo. Çfarë do bëj? Puto, ko sa ish punë ta bëj. Fut loko. Ç'a nxorre? Po nuk ka gjë se na fiksoni. Ku është? Hajde, orgës. Gjitha i çuni ishte për zotin. Po, po, Po shave shqip del tabel tani. Ç'a thua? Orgesi erdh. E gjysmë pagesë. Çik tani, do t'i bësh dritaret ndryshe. Jo, jo, do t'i bësh dritaret ndryshe, do hapi, do hap unë kamerën, do hapi Kozaku, edhe ai. Po, vlla. Kush do na ju Un tjerë. un pranoj direkt hap kamerën çuna. Ja- Jam me qëllimin që ky djali Hap, shumë i hap, saktë. hap, hap kamerën, jo, çoj ndryshe, ndryshe kamerën, ndryshe. Djalit i hapim kamerën, regjia thot Gjë, pranoj. Atë mafien duan, atë. Jo, na, po vllai, se nuk trem. Një minutë tani, si si s'madhon. Po mafia, si e vetëm në na hapet çik kamera. Po vlla, si bën kamera tani? Na, shive ku je. Regjia tani flasim. Unë si kozak i jap mendimin që ky djali është do eci në jetë, po do ketë pengesa rrugës. Kozak, ka pengesa për mua no Kozak Braçi. Po kozak ky djali ka qenë kur ta lladhësh rikën, ta lladhësh ta me sy drejt. Çka ka bë ky vlla? Ky ka qef kur llat rikën, të ta lladhësh rikën kështu sy në sy. Ça thua re? Po, nuk e ka qef shumë pa kamerë. Nuk e ka qef pa kamerë. Do që të shohin sy tjetër shumë. O, Haveri duke flet gjuhë. Po tani, si ja vlen, ne jemi burra, o Haver. O mafje, eliminoj vllai kush shkruan. Mr. Grabe. Esh, e hoqa unë atë vllai. e hoqa Shajnë unë. gjithë nga robët Grabe. E hoqa unë. Këtu çaj. Vllai, shif se ke i smart aty drejt rregulloj që. Se kena lënë pak ku keq. O Haver. Foto na, panorama atje, vlla. Foto jote e vogël. Panorama, lere ti panorama. Ke dal mrapa thot timi, i vogël aty. E unë ati e nola, a është plak. Dhe ma shtëpia ime që ama dhe ti. O Alto. Të hyfshin gjithë në shtëpi o Alto. O Alteo, Hyfshin qa ke. o Alteo, na rrofsh karin e ti, radh parë, radh dytë, Po vlla, Orges, lutem vetëm mos fol fjalë banane se kena ndaj familjar, lutem. o vlla, po, e pe qa tha i me koment. Për respekt se na ndjekim. E unë dakord jam, po e pe ti si komentojnë këta. Po vlla, është gjithë ky djalë kjo për zotin. Vlla, prit shikon ty më mos ka lezet me të pa ty me rob shtëpi. E, po ndrysho, ndrysho ato ti. Po më mbuse e fik fare kështu me rob Sa shtëpi. qeshë shok. Ndryshoj kamerat, o vlla. Si e ka emrin ky tipi? O vlla, thirre si dush, vetëm thirre. Prit dal E, bëjnë blok këta që bën akullore. Bë blok, bë blok, i godha. Bë blok, bë blok, i godha. O e qa duzu. Më gjë kozak. Po. Për mendimin tim Si o do vlla. i po blok tipi. Nuk është e jote o vllai. Do i po blok. E, po qa ke pirë, Orges? Ja. Mos e nxirr, mos e nxirr. Mos bë reklama këtu ke kozaku, do lek të E, kozaku. mos nxirr gjëra, o vlla, po ik na mbyll live-in apo. Do lek të kozaku tani që bën reklamë. E, ti që nis akullore, o vlla, po bëni këta blokë, ja qifsha jetë, mos ashtu. Po mos akullore është burr se s'pani gjë. Jo, o vlla, se janë me të futur këto gjëra, po rri tani. Jo, më nuk jam me të futur. Kush është ky mafia që futet o vlla? La mafia. Po ti mo ça menimi ke për këtë çunin si duket o vlla, kur e shef nga nga jashtë. No? Si s'po e nxjerr fytyrën o vlla? Ja më ku e ke fytyrën o vlla, nuk e shef. Jo. O, Orgito, a ke ngjetë o vlla i lujer? Tani doli. E, hapni tërë kamera, se po ndryshe, po që ashtu, o vlla. O kozak Po me qa merret ky më Olta që theti ky me qa s'merret është shumë. Vllai, tani për momentin bë transport bolesh. Transport bolesh. Transport bolesh. Edhe ti çok kështu nuk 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 ti prek fare, vllai është besnik. Nuk ti prek. Po i qa shpejt apo ka voneta rrugë? Jo, jo, kështu vllai ky është çika avash, po ti çot saktë. Se ka patentën, e ka marrë të re tani vllai, e kupton. Olso. Le, me rëfshi me e pa këtë rrugë, shok, mos me e njof, me rëfshi ta fut frikën. Ta fut frikën në vërtet. Ta frikë fut ky marrë se Ngre zonën, ky vetëm nga ajo thumë. E, o vlla, po sa po të kamera Vetëm nga një E që hapën kjo qatë. Ai fla. Hape më kamerën, o shoku. Po dale ça je ti o vlla të më thosh mua në hape kamerën, se se kuptova. Ti pse se hap kamerën për vete? Pa, pa hap dhe unë, hape kamerën, o Jo, shoku. hape edhe ti i pari, kur të hapin dhe këta Hape, tjerë do vlla, hape, ça dale hape çik ti, kamerën. o pa njerë ti, o noku. Hapni kamerën, o çuna, ta shohim këtë tipin. O Hape noku, do kamerën, t'i djalë. ndryshosh dritaret, o noku. O noku, hape më. O noku. Kamerën, Argesu se di për jashtë. Po, po, Do të hapësh orkestrën të nxjerrim jashtë, fole qesh. Shiko çik tani. Radhë të parë duhet të respektuar tjetri. E jo të tallë karin këtu, e kupton? Jo ve o kozak. Po. Jo çik tani. Më falni si e kalut. O, bablok, ça bone? Kozak a i mirë vlla. A je mirë vllai, ça bone? Jo, i lash i koment e mafje se më kanë pyet e din e vetë të shok në Itali. Po. Okej, mafje. Po mafje, kthej përgjigje bishës. Mafje, po këtë e ke adresë të rejti? O mafje. Po mafje, po të flet ty më, o shoku. Po jam të folë. Po kthej për përgjigje, se të foli tre herë. O mafja, mafja. Një gjo, e lexoje mesazhin, ktheju përgjigje aty në shokëve në Itali. E kupton, e kupton në telefon. Ah, okej, natën i lutë zoti. Mas ka shkuar ma beri deri live o mafje, çfarë pas ke bërë më shejtan? O kozak natën vlla respekte për Na, po tanë. çfarë pas ka bërë shejtani? ro? Jo, jo, janë da shokë për bashkë tonë. E marr me mend, e marr. Natën i lutë zoti. Çfarë pas ke bërë më mafje? ro? O, ko- o kozak natën vlla natën. Çfarë pas ke bërë më shejtan? Natën, Do të natën, live respekt, mafje. për- respekte për ju. No, no, nuk tas. Kupton o Ja. se sa alarmante duhet të jetë Olc? Imagjino. O kozo, Ama, për ty kam folë. do pse të tha këtu live ai? Po për ty, ore. Ore të tha ty, ore. Po më vdek vllai, po për Po hapje mërë ti sms të ti me kë klasë, bab. Ai tha të kam shkruajt në privat, do mafje. hape kamerën, unë- shok. E o aver, po këta dale 2 minuta tani. O jemi shok tani, o jemi tu tallkari me njëri tjetrin tani. Që nuk po shikon ti si po shajnë këta tërë komentuesa tu. Pa leme se bëj shaka se s'shakur. Po qa nuk shan kush tani o vlla, e kupton. Tani o Jo, jemi ja tre pako, pole Gjermani, çfarë qyteti vllai? kush, unë çfarë qyteti jetoj? Düsseldorf. Atje ku kishte ardhur Kozaku me mafien, e kupton ti, në Kol. Po Kozi, Po hape kamerën në Buçofin. da hapim tërë, ja. Ja, haveri e ka të hapë, do të hapësh ti, pas do të hapë dhe unë. A ikin pra Olca, këta s'bëjnë asgjë, po ti këtë bëjnë një lojë, a Nazar? Ikim, ikim, Ai tikin pas Këta s'bëjnë gjë kote. ikim, natën. Notën, notën. O Kozak, a.